Festat e fundvitit mbaruan, të gjithë kthehen në vendet e tyre të punës, kështu dhe emigrantët. Rreth 60.000 pasagjerë dhe 20.422 automjete kanë udhëtuar nga ose drejt portit të Durrësit për gjatë muajt dhjetor 2022. Kjo shihet në fluksin e këtij porti gjatë ditëve të fundit. Referuar të dhënave zyrtare të autoritetit portual Durrës, gjatë muajit dhjetor, tragedit e linjës Durrës, Bari, Ancona dhe Anasjeltas kanë sjell në Shqipëri mbi 22.530 pasagjerë, ndërko që 16.500 udhëtar kanë zgjedhur lundrimin me traket drejt porteve të Italisë fqinje. Meritjen e konsiderueshme të këtyre volumeve është reflektuar veçanërisht gjatë dy javëve të fundit të muajit dhjetor, të cilat kanë rikthyer për festat e fundvitit me mijëra bashkëqytetarë në Shqipëri nëpërmjet portit më të madh në vend.